Pas sulmit të 24 shtatorit në Blansk të Zveçanit, ku mbeti vrarë shteri Afrim Bunjaku nga një formacion terrorist, Serbia ndodhet në një pozitë të vështirë. Kështu e vlerëson situatën diplomati britanik Timothy Less, i cili thot se kjo çështje i hapi edhe rrugën kryeministrit të Kosovës Albin Kurti të marrë vendime të guximshme, siç është heqja e dinarit serb nga pagesat me paratë të gatshme në Kosovë. Më duket sikur Kosova po përfiton nga një mjedis politik më i favorshëm pas sulmit në Banjsk dhe zgjedhjeve të diskutueshme të Serbisë, të cilat gjeneruan një reagim kundër Beogradit. Vendimi i Washingtonit për të shitur raketa Kosovës Javelin dhe vendosja e trupave shtesë britanike dhe gjermane në Kosovë kanë forcuar më tej pozitën e Kurtit. Zoti Kurti është një politikan i zgjuar dhe ai po shfrytëzon mundësinë që i është ofruar për të shtyrë përpara qëllimin e tij për konsolidimin e pavarësisë Kosovës. Çuditërisht, vendimi për ndalimin e dinarit ka ardhur së bashku me një vendim për t'i dhënë armë të gjata policisë në veri të Kosovës dhe ka forcuar retorikën e tij në lidhje me dialogun e udhëhequr nga Bashkimi Evropian se komuniteti i komunave serbe nuk është prioritet dhe se ai kurrë nuk premtoi hartimin e një statuti e kështu me radhë, thot Less për TVN. Timothy Less nuk pret që Kosova do të ndëshkohet nga komuniteti ndërkombëtar për heqjen e dinarit, dhe pse shtetet aleate po insistojnë që veprimi të shtyhet për një periudhë tjetër. Nuk më takon mua të them nëse Zoti Kurti ka të drejtë apo gabim. Ai di rreziqet dhe mundësitë dhe po vepron në përputhje me rrethanat. Fakti që ka disa banka që janë tërhequr efektivisht nga tregu kosovar është një shenjë se kjo është një betejë që ai mund ta fitojë. Ndërkombëtarët nuk do të ndëshkojnë Kosovën për atë që ka bërë, pasi është diçka që në thelb pajtohen, shpreh ai. Rregulloria e Bankës Qendrore të Kosovës, e cila përcakton se euro do të jetë valuta e vetme që mund të përdoret për pagesa me para të gatshme në gjithë vendin, hyri në fuqi me një shkurt pavarësisht presionit ndërkombëtar.